Ishte një njeri, sot për të parë, një njeri ka dalë fare hapur, dhe në mënyrë të prerë dhe të qartë i ka thënë Zotit Berisha, jep dorëheqjen, shko pranë nipërve dhe mbesave dhe ditët që kanë mbetur, kaloj në këtë mënyrë. Ishtë deputet, ose deputet edhe një muaj gjysmë. E kemi në lidhje? Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Nuk dëgjohesh. Ylli. Mos të heqin zërin. Se Ylli ma përreti si që më thot Flamuri si zërin e doktorit, ore. Se mos ju ka mësuar të gjithve zërin që ka ai. Ylli. Tani, mirë mbrëma, ti e i pari njeri që dole sot në parlament dhe the, doktori dashur largoh. Tani vërtet e keti këtë që mund largohet doktori, se unë nuk kuptoj mirë këtë që thua dashi. Se dhe partia që është, kemi, partia demokratike, jo vetëm ishte fluks, u kthye në fluks i doktorit, pas i ranë grupet armisore të gjitha, dhe është partia doktorit. Por a doktori, bie dhe partia. Si e mendove të këtë që i the, bjerit e doktorit tani? Si, ta dëgjoj më gjerë dhe më mirë populata thua? Dhe, tani, çdo gjë ka një fund në miku im. E ka një fund, thua. Edhe unë mendoj që edhe ti e prind, edhe unë jam prind. Edhe nuk mendoj më vja që larkë qoftë o zot luajnë vendin kërë i thonë që t'ikim larkë qoftë dhe i fëmijë para nesh. Unë them që do t'ikim ne, si pas radhë, të që talerojnë vendin. Në gjithë shka. Se mund t'a ike dhe fëmijët para nesh, vëti, ha? Jo, pra... Se kështë të gjë shumë qëtishme. Jo, për nuk du këtë ta shkupton. Jo, kështu si që jam këtu larkë qoftë, Po e për pikërisht pra, nuk duam këtë them, që t'ikim ne, t'i shti, t'i unë, t'i lejmë radhën fëmijëve, apo të një për mbesave. Edhe që ka një fund gjithë shka. Nësë të menojnë dhe që ta majmë gjithë shka deri, kur t'ikim t'u fina, sharë, pastaj kjo është një problem shumë i madhë. Nuk arrit të kuptoj, ose nuk konceptoj dot. Nuk konceptoj dot. Por ama, jam i bindur që doktori nuk ke tërheq më do të karrocën. Gjithë shka ka doj me anën biologjike, a këpëton të kujtoj njeriu. A ka dhe karrocë valë? Që ta të reqë. Tani, ajo karrocë është bosh. Mund të rriqë të më shpejtë, se s'ka mos nga rkesë se gjë, se ka ngell bosh. Nuk do s'ke qëta shumë ba. Unë ja thashtë në sot në parlament. T'i gëzoni 4 vitet e arshme, rokëtarë, rokë që të meri parlament. Shumë ka ta nisë, nuk kam më vlerë opozita dhe ishe përtarë o keqë, ku shikoj e sot që kolegët e mi aty, qesh, që në thasi gjë, vend të qanin, në kuptimin qanin. Po më themi që të të shtuar, unë më dhjesë, unë keqë, ishe pa fajshëm, se s'kishe lidhje me këto, jo ato më që jam me fajt totalisht edhe prap duke qenë duke zgërdhirë aty në parlament. Ta bëra këtë pyetje të parë, por unë për shkak se u prononcove sot, por si pyetje e parë, le të shërbej dhe kjo pyetje që do të bëj tani. Opozita po denonson dhe ne këtë diskutuam deri tani. Vjedhjen e zgjedhjeve. Ju si e mendoni procesin zgjedhor? A pati manipulim? A qëndrojnë pretendimet e Berishës dhe të PD-s? Tani, unë nuk jam të shmenur akoma që të them që nuk ka patë problemet zgjedhjet. Nuk jam të shmenur akoma që të them që është kodi më i mirë i Muçëm, sistemi më i mirë zgjedhor i Muçëm. Nuk jam të shmenur akoma që të them që nuk ka ndërhyrje të zgjedhjet. Pa diskutim ka intimidim, ka gjë. Por pyetja bëhet, a shtrebron totalisht ose shtrebron thepin zgjedhjet dhe numrin e votave, 250-300.000 vota, apo sa mandate, se në një moment vetëm, është thjesht, ja bërë shpjegimi dhe parlament sot atyre. Nuk ka nevojë, nuk do marrë qarqë, do marrë vetëm qarkun e Elbasanit, marrë dhe qarkun e Tiranës, analizë edhe të Fierit. Okej, edhe Durrësit falë. Tani, në Elbasan, që e njoh mjaft mirë nga 2005 deri tani. Po mirë më, Arber Mazniku ishte më i fortë se talon balla me bandat, thu me krimin, me intimidimin, me dhunën, me lekët, me bashkit, me dërmarrjet, me gjithë shka 2021, jo më ishte më i fortë se sa Arber Mazniku. Arber Mazniku, për mos të valorit fare, që do të thotje, Arber Mazniku i dobët. Po ma dobët të tonet, ka më shumë, donin minus 20.000 vota në 2021. Kam kuptohet. Ka që thjesht ka punë. Unë kam filluar shumë gjera, Zoti Sula, shumë gjera kam filluar mos i kuptoj në këtë vendin që jetojmë, e kupton,
Kështu që Tani, mos pse ma bëjmë me pyetjen, ishin- e kupton se Se në 2021 unë bashkë me Luciano Boqin, bashkë me Gazmet Bardhin, bashkë me Gjeni Gjegjin, bashkë me Gjeni Gjafën, bashkë me të tjerët, me Geni Sajn, morëm 20.000 vota më shumë, ke 60.000 vota. Sot të thotë 2025 morëm 39.000 vota. Me gjithë demokratët. Tani- Nuk problemi që do të thotë kandidatët ishin të dobët. Kthehemi në Tiranë. Ka 151.000 vota, 151.000 vota që janë në Tiranë, që ka marrë 136.000 ka marrë lista e hapur ylli. Vetëm 14.000 vota ka marrë Sigla, partia që ishte 12 personat të mbyllur, lista mbyllur e Tiranës. As një deputet e qerek. Pra që do të thotë, galloshet aty, një pjesë mirë që janë galloshe, nuk prodhojnë vota. Dhe gjithë votat i ka marrë lista e hapur. Edhe një kohë që është mbyllur lista me 2/3. Ky pra problemi. Pra, nga 136.000 vota që morën gjallë gjithë kandidatët e pavarë, me pali listës hapur, u prodhu një mandat. Kurse nga 14.000 vota që morën, lista mbyllur, u prodhua 12 mandate. Zoti Sula, se ju jeni marrë dhe me këto organet ligjzbatuse, siç është ajo shpreha zyrtare. Zoti Berisha mbati një fjalim goxha dramatik në Parlamentin Evropian, atë komitetin special që u morë me Shqipërinë dhe foli për narkoshtet. Pyetja e parë është, ndani ju këtë konsiderat? E dyta, mes atyre akuzave që lidhen me ndikimin e këtyre grupa, tani ka filluar të përdori këtë shprehje kartel, bile edhe ai Byluk Bashi e përdorte, ai thotë 28 deputet të PS-s kanë qenë të kujdestaruar nga krimi. Pra, i detyrohet... 28 deputeti ka zgjedh krimin. Ka zgjedh krimin. Më kujdestaruar mos e thuaj se popullata duhet ta kuptojë se më thjesht. I patronazhuar nga krimi, apo i cili ishte termi, kujtohet termi eksakt që përdori Berisha. Besoni ju në këto dy të dhëna, pra që Shqipëria është narkoshtet, i vetëm madje thotë ai në Evropë, dhe dyta Që janë zgjedhur 28 deputet nga 28 mandate, se ju narkoshteti. dhe ky është argumenti, ju jeni krimi. jurist. Ne shpesh kur flasim nuk përdorim shifra edhe nuk i referohemi asaj që po ka shtet elektoral, po sa vota ka ndikuar ky shtet elektoral që të fitohen në një mënyrë ose në mënyrë tjetër. Ja pra, zoti Kazarko, me që flitet për Durrësin, me që flitet me portin e Durrësit, me që flitet për krimin organizuar në Durrës, flitet për bandën e Durrësit, se dolën mbajtën rezultatin e 2021 në Durrës në 8/6. Ka shforcuar grupi Durrësit. Mund të jetë që shforcuar. Jo, dobësuar. Se kështu pra i bie që të dobësuar. 8/6 Durrësin. Pra, edhe Elbasanin, ne do marrim po 8/6, sa ai po ne vishim nga situata shumë të vështira. Por jo se s'ka trafik droge, kokaina, po heroina, po hashash në Shqipëri. Absolutisht që ka. Nuk mund ta bëj gjë të tillë, pastaj vishë çmeluri të fisë gjë të tillë.